Përshëndetje, mirë se erdhet në Ultra Faktor. Sot do të tregojmë për horoskopin e sotëm. Dashi, sot do ndihesh i mbushur me energji dhe dëshirë për të vepruar. Kjo ditë të shtyn të marrësh iniciativa, sidomos në punë apo në çështje personale që i ke lënë pezull. Kujdes vetëm me impulsivitetin, jo çdo gjë duhet bërë me një herë. Në dashuri, mund të lindë një bisedë e rëndësishme që kërkon sinqeritet nga ana e jote. Nëse je beqar, një lidhje e papritur mund të tërheqë me shumë. Financat kërkojnë pak më shumë disiplinë, mos shpenzo për emocione momentale, shëndeti është i mirë. Demi, kjo ditë sjell stabilitet, por edhe nevojën për të reflektuar, do ndihesh më i qetë se zakonisht dhe kjo të ndihmon të marrësh vendime të mençura. Në punë është moment i mirë për të përfunduar detyrat e mbetura pezull dhe për të organizuar planet e ardhshme. Në dashuri marrëdhëniet bëhen më të thella, një bisedë e sinqertë mund të forcojë lidhjen. Nëse je vetëm, mund të ndjesh nostalgji për dikë nga e kaluara. Binjakët, kjo ditë të gjen të gjallë, komunikues dhe plot ide. Kjo ditë është ideale për takime, diskutime dhe projekte që kërkojnë kreativitet. Në punë mund të vinë mundësi të reja, por duhet të përqendrohesh që mos të shpërqendrohesh nga shumë gjëra njëherësh. Në dashuri, komunikimi është çelësi. Shprehni ndjenjat hapur, një keqkuptim i vogël mund të zgjidhet lehtë nëse je i sinqert. Për beqarët dita premton flirt dhe energji pozitive. Gaforja, kjo ditë sjell emocione të thella dhe nevojë për siguri, mund të ndihesh më i ndjeshëm se zakonisht, por kjo të ndihmon të kuptosh më mirë veten dhe të tjerët. Në punë përpiqu të mos marrësh gjithçka personale, një situatë kërkon durim dhe qetësi. Në dashuri është moment i mirë për afrim dhe për të shprehur ndjenjat. Partneri mund të ketë nevojë për mbështetjen tënde. Beqarët mund të tërhiqen nga dikush që i jep ndjenjë sigurie. Luani, sot je në qendër të vëmendjes. Marsi të jep energji dhe karizëm për të shkëlqyer në çdo ambient. Në punë mund të marrësh vendime ose të tërheqësh vëmendjen e dikujt të rëndësishëm. Shfrytëzoje këtë moment, por pa u bërë arrogant. Në dashuri pasioni rritet, është ditë e mirë për romancë. Nëse je beqar, dikush mund të vërë re dhe të tregojë interes të fortë. Virgjeresha, kjo ditë kërkon organizim dhe fokus, do ndihesh më produktiv dhe i përkushtuar ndaj detajeve. Në punë mund të arrish rezultate të mira nëse përqendrohesh dhe nuk shpërqendrohesh nga gjërat të vogla. Në dashuri mund të jesh pak kritik, kujdes me mënyrën si shpreh mendimet. Partneri ka nevojë për mirëkuptim, jo perfeksion. Peshorja, kjo ditë sjell harmoni dhe dëshirë për balancë. Kjo ditë është e favorshme për marrëdhënie dhe bashkëpunime. Në punë mund të arrish marrëveshje të mira nëse përdor diplomacinë tënde natyrale. Në dashuri është moment i bukur për afrimitet dhe për të kaluar kohë cilësore me partnerin. Beqarët mund të takojnë dikë interesant në një ambient social. Akrepi, kjo ditë sjell intensitet dhe vendosmëri, do ndihesh i fuqishëm dhe i përqendruar në qëllimet e tua. Në punë është moment i mirë për të marrë vendime të rëndësishme dhe për të bërë hapa strategjik. Në dashuri emocionet janë të thella, mund të ketë xhelozi ose pasion të fortë. Kujdes me reagimet e tepruara. Beqarët mund të përjetojnë një tërheqje të fortë ndaj dikujt misterioz. Shigjetari, sot ndihesh optimist dhe plot energji për aventura. Kjo ditë të shtyn të eksplorosh ide të reja dhe të dalësh nga rutina. Në punë mund të lindi mundësi interesante, sidomos nëse merr iniciativa. Në dashuri është ditë e mirë për spontanitet dhe argëtim.
Partneri do të vlerësoj energjinë tënde pozitive, kurse beqaret mund të kenë një takim të papritur. Financat janë të qëndrueshme. Britsjapi, kjo ditë kërkon diplomaci dhe fokus. Do ndihesh i motivuar për të arritur qëllimet e tua. Në punë është momenti mirë për të bërë përparim të qëndrueshëm dhe për të marrë përgjegjësi. Në dashuri mund të jesh pak i rezervuar, përpiqu të hapësh më shumë veten. Partneri ka nevojë për ngrohtësi emocionale. Financat janë të mira nëse vazhdon me planifikimin e kujdesshëm. Ujori, kjo ditë të sjellë ide të reja dhe frymëzim. Kjo ditë është perfekte për kreativitet dhe inovacion. Në punë mund të gjesh zgjidhje të pazakonta për problemet e vjetra. Në dashuri kërkon liri dhe hapësirë. Komunikimi është i rëndësishëm për të shmangur keqkuptimet. Beqaret mund të tërhiqen nga dikush i veçantë. Financat janë të qëndrueshme, por shmang rreziqet. Peshqit, kjo ditë është emocionale dhe intuitiv për ty. Do ndihesh i lidhur me ndjenjat dhe me njerëzit rreth teje. Në punë përpiqu të qëndrosh i fokusuar dhe të mos humbasësh në mendime. Në dashuri është ditë romantike. Shprehni ndjenjat dhe afrohu me partnerin. Beqaret mund të përjetojnë një lidhje të veçantë shpirtërore. Financat kërkojnë kujdes. Mos u bazoni vetëm në intuit. Shëndeti lidhet me gjendjen emocionale. Prandaj, kujdesu për veten. Muzika, arti ose meditimi do të bëjnë mirë. Sot është ditë për të ndjerë dhe për të dashur. Dhe si përfundim, kjo ditë është një ditë me energji të larmishme për të gjitha shenjat e horoskopit, ku secili ka mundësi të reflektoj, të veproj dhe të përmirësoj aspektet të ndryshme të jetës. Disa shenje do të ndihen me të motivuara për të ecur përpara dhe për të marrë iniciativa të reja, ndërsa të tjerët do të kenë nevojë për qetësi, analizë dhe kujdes në vendime. Në përgjithësi, komunikimi, balanca emocionale dhe vetbesimi janë çelësat kryesore të kësaj dite. Është e rëndësishme që çdo shenjë të dëgjojë intuiten e vet, por pa harruar arsyen dhe logjikën. Marrëdhëniet ndërpersonale kërkojnë sinqeritet dhe mirëkuptim, ndërsa në aspektin profesional dhe financiar kërkohet maturi dhe planifikim i kujdesshëm. Edhe pse mund të ketë sfida të vogla, ato shërbejnë si mundësi për rritje personale. Faleminderit që na dëgjua deri më tani. Një like dhe subscribe për më shumë video në vazhdim.